Ka Melanie Trump, po ka dhe Nisa Agove. Shihemi pas pak në Big Brother League. Ta lejoja vetë të shkoja në pozicionin e mosës në atë parë. Aman se duhet kuptuar gjëja në sensin humoristik dhe pozitiv. Ore, ky shaqiri ka rrjedhur apo po shaqirosët? Më fal, i tha Grus Huj, ti do ndërroje, ti do vdisje, ti ishe në vendin e mosës? Ej, wow, shumë e fllihur. Shumë e fllihur kjo batuta. Por çfarë pres nga shaqiri? Jam legen, jam kur, jam i kam gjitha llojet e gjërave që duhet të ketë një bytëshir i kam unë. Duhet kuptuar gjëja në sensin humoristik dhe pozitiv të gjës. Pse është kështu jeta, pse është kështu jeta, dikush qesh, që të nxjerrë jashtë, edhe në sytë e tij nuk ka dashuri, por ka xhelozi për vëmendjen që Moza ka. Anyway, unë kam patur 2 eksperienca me Ilirin, të cilat kanë qenë të trishta. Kam qenë të Dancing with the Stars të Vision Plusit, e 6-ta dhe tek 7-ta që isha All Stars. Pra, një vit e gjysmë më vonë, u bë All Starsit dhe isha i përzgjedhur nga më të mirët e edicionit tim, që nuk prekën finalen. Dhe kur hyri Iliri në Big Brother, hyri dhe Tokja dhe i tregoi ca të vërteta. Okej, deri këtu. Dola unë thash, Tokja s'ka gënjur, kështu ka qenë. Deli Iliri si fitues dhe i thonë, "Ore, ka sulmuar Niko Komani" dhe bën, "Niko Komani? Ne jemi miq, nuk e di çka pati, nuk e di, unë Nikon e kam shumë." Ndërkohë, Iliri pas së dy të Big Brother më bëri unfollow. O zot. Normale.